Mesazhi im është një përshëndetje të përzemërt. Së pari për ata që votojnë për herë të parë në jetën e tyre, është dita e ndryrimit të tyre politik. Së dyti për gjithë qytetarë shqiptar. Së treti një thirrje për një pjesëmarrje sa më të madhe në këtë zgjedhje, sepse për fat të keq janë zgjedhjet e para të cila zhvillohen në shenjë e mafjes dhe të krimit nga ana e mazhorancës. Element të tillë ka patur, nuk mohohet, por jo me vetdije të plot të faktuar siç ka ndodhur kësaj here. Kësaj here ndodhi ajo që ishte e paimagjinueshme, transparencës absolute ndërkombëtare të miqve dhe partnerve tanë, ju kundërvu në mënyrë të pa besueshme, të pa përgjegjshme, ju kundërvu krimi qeveritar dhe bëri që ajo të ngavnjej, ndaj dhe është e trishtueshme, shumë. Zgjedhjet këtë radhë ndjehen të plagosura.